pambështetje nga ndonjë parti politike, duke besuar në forcët e veta në këto zgjedhje lokale. Si kandidat i pavarur, po përgatiten të garojnë 27 persona aspirant për pozitën e kryetare të komunës. Komisioni Shtetëror Zgjedhor njoftoi se janë dorëzuar edhe 47 lista të pavarura për këshilltar komunal pas grumbullimit të nënshkrimeve të nevojshme për pjesëmarrje në zgjedhje. Zëdhënësja e KSZ-s Ljupka Guguçeska thotë se nënshkrimet janë mbledhur në 27 komuna të Maqedonisë. Kujtojmë se afati për dorëzimin e listave të kandidatëve për kryetar të komunave dhe për antar të këshillave komunal skadon më 14 shtator në orën 24. Lista dorëzohen deri te Komisioni Zgjedhore Komunale. Duke filluar nga dje, në aplikacionin elektronik të listës zgjedhore, krahas të dhënave për vend votimin ku do të votojnë qytetarët, mund të kontrollojnë edhe qasjen në vend votimin e tyre, që kryesisht ka të bëjë me votuesit me pengesa në lëvizje. Atje mund të shohin se çfarë parkingu ka për rreth, mjetet ndihmëse deri te objektet ku do të votohet, gjerësinë e korridorëve dhe të dyerve, si dhe informacione të tjera. Përndryshe, LSDM sot konfirmoi se në garën për kryetar të qytetit të Shkupit do të kandidojë zëdhënësi i partisë Petre Shilegov, i cili do të garojë me kryetaren aktual Kose Trajanovskin. Televizioni 21 merr vesh se kandidat për Gjorçe Petrovën në radhët e VMRO-DPMNE-s do të jetë Vlado Misailovski, ndërsa kundër tij do të kandidojë Aleksandar Naumovski nga LSDM. Në Kislavod, betejë do të zhvillohet mes Johan Darçulovskit dhe sekretarit të përgjithshëm të LSDM-s Filip Temelkovski. VMRO-DPMNE me gjasa do të bëjë ndryshim në komunën e Butelit, ku kryetari aktual i këshillit komunal Bobi Bojçevski zhvillon garë të brendshme në parti kundër kryetarit aktual të komunës Petre Latinovskit. Për komunën e Gazibabës, Toni Trajkovski nga VMRO-DPMNE do të garoj kundër Borçe Gjorgjevskit nga LSDM, nërse në komunën e Aerodromit tani më është e sigurt se në garë do të hynë Zlatko Marin nga LSDM dhe kryetari aktual i komunës Ivica Konevski. Këto kandidat me siguri se janë duke e përfunduar programin e tyre për zgjedhjen e problemeve infrastrukturore, por edhe ekologjike me të cilët ballafaqohet qyteti i Shkupit. Para fillimit të sezonës së ndotjes ekstreme të ajrit, qytetarët presin ndonjë plan për frymarrje më të lehtë.